Por opozita deri tani nuk ka arritur dot ta detyroj majorancën t'i japin qeveri teknike, sepse qeveria teknike jepet kur vendi futet në një krizë totale, në një paralizë totale. Unë në qose këta bashkë me mua, po unë fjalët nga studio arrim që ta sforcojmë, ta bëjmë regjimin, ta detyrojmë atë, ta bëjmë shpalla pas muri, që t'i japi konsentin e një qeveri teknike që shumë qeveri e pajtimit kombëtare, etj, etj, jam okej. Po deri tani jo, për mua as PD-ja dhe as PS-ja, unë s'kam besim. Nëse dhe PD-ja dhe PS-ja menaxhon zgjedhjet në këtë vend, to zgjedhja të lira dhe të ndershme. Një replikë shkurtër. Ti se ke këtë besim, shkurtër. Një replikë të shkurtër për këtë. Me pyetje tjera. Shiko, Curri me drejtën e tij do të jetë deri në fund cinik, merr presh i hedhë tek Turia. Ne përmendim një shembull konkret, shembullin e zgjedhjeve të brendshme. Do të përgjigjem në shembull konkret. Pa merr presh i hedhë Turia dhe thot nuk thotë është Turli, po thotë është zgjell preshi. E drejta e tij. Turia është që ka bërë doja. Pse është zgjell? Po ta them unë pra se pse është. E para, ti merr një element të një partie të Lulzim Bashës që nuk është më. Nuk është më. Po jo, ajo është. Edhe nuk përmend, po prit pra. Po nuk është më, zotë. Po s'është thuaj për Partinë e Bashkë. E Partia Euroatlantike, valla, mos i ngatro partitë. Ti duhet ngatro partitë. Të lutem, mos e ngatro pa tani. Këtë e di më mirë se ti. Këtë mund ta di më mirë se ti. Pacinizmi po e di. Nëse do të adresosh në një gjë për Partinë e Bashkës, shuhet Partia Demokrat, po patjetër, Demokrat dhe Euroatlantik. Nëse ke në një gjë për Partinë Demokratike, ajo është drejtohet nga Sali Berisha. Ajo parti që drejtohet nga Sali Berisha. Tani beso këtë serimin se kështu është, ti e di shumë mirë. Janë eksponentë lartë të asaj partie që kanë ndryshuar kutit, jo Luli, se Luli s'di as ti Basha drejton Partinë Demokrat Euroatlantik. Partia Demokratike e drejton Sali Berisha. Tjetra, tani do të thuash një gjë për Sali Berisha. E ka lënë tani e kalon mos mbetemi gjatë tek ky argument. Do më jepësh të drejtë në një element. Po bëni politik, mos kemi ardhur për politikë. Jo vetëm për politikë, ti shën ke jashtë tavolinë nëse s'ke ardhur për politikë. Jashtë tavolinë do të shën ke ftuar si domansor atë nëse s'ke ardhur për politikë. Flas për ca fakte që policia ta mbaroj me Curin. Po, më jo se kesh më interesante. Ta le ta mbaroj me Curin. Protestuesit kanë vendosur 14 vjeçarë që ka nga pushteti me gardin e policisë. Dhe ka dhënë rreth. Nuk ka shumë policia. Pa eksese dhe duke lënë partinë. Është një reagim. Po thuaj edhe këtë. 14 një sekond. Lela. Se kisha kisha një Lela. Ka një pyetje për ty, Lela. Lela ka një pyetje an duhet të shohim sa diçka. Se nuk është politike ajo, nuk. Po politike është politike. Tani qeveri teknike kemi një 35 vjet që dëgjojmë vetëm për qeveri teknike. Në këto 35 vjet, si do e bëjë kronik tani pse ka përcënë politikë. Po sa për 14 vjet që ka që janë vendosur për të përballur me policinë. Tani, ideja është në 35 vjet. Nuk keni shkuar ndonjëherë në shtëpinë e një politikane për proteste, por sot unë s'e kam dëgjuar ndonjëherë. Është hera parë që unë e dëgjoj. Është shkuar disa herë, po. Ku? Në shtëpinë e kujt? Nuk po i them se s'duhet përmend emra, po s'duhet përmend emra. Po më thuaj datën. Po nuk dua më. Datën, datën viti. Po thua datën. Po vitën. 2011. Është shkuar në shtëpinë e një politikane. Si protest, tani çfarë në formë proteste? Tani çfarë të shqetëson ty? Se dhe kjo është. Nuk më shqetëson, më bëre kurioz. Shqetëson që po të shkonim do shqetësohesh apo pse s'po shkojmë? Këtu kemi ardhur për thënë mendimet tona. Po pra në rregull, po. Po pra në mendimet të shqetëson, ti shqetëson pse s'po shqetëson? Se nuk shkuam apo pse do të shkojmë? Ku doni të arrini? Po nëse shkojmë, ti do vish dhe do e mbrosh të shkuarin ton apo do i dalësh kundër? Dgjoj, në Shqipëri, në Shqipëri. Do ta vëm këtë pas. Se mos më vish, mos na fton Erla pas 4 emisionesh dhe ti thua si bot gabimin e shkuar. Se tani po këtë pra se po thua që si është pra logjika e bisedës ka një gjë. Ti thua që në Shqipëri në 35 vjet nuk je shkuar, nuk je shkuar një politikan në shtëpi. Pra ti po thua që Partia Demokratike i ka llafe dhe nuk i shkon. Pra je kush apo nuk ka ndodhur ndonjëherë që dhe sulmuar me lutosë se një herë po thoja Anduena se kuptova. Që forma kërcënimi, se mua më duk kërcënime e zotin Dokas. Nuk më duk fare as para lajmërim, as imponim, as thirrje, as njoftim. Mua më duk kërcënim, që nëse ju na ndaloni, ne do të shkojmë tek shtëpia e kryeministit. Mirë ke kuptuar. Tani, po si kanë dhënë ato po këtu atje pra. Po po ka shtrimë, këto e pasi kuptuar mirë. Në 34 vite ku jemi këtu Lela, do shkojmë. Kush ka vajt në shtëpi?
Po pra, këto kishte pyetje. Nuk kishte pyetje me paragjykim, Lela, ishte një pyetje shumë pra, a do ti shkojmë? Shumë sinqert. A do ti shkojmë? Ore, ku ti keni shkuar, ku i shkojmë? Ore, po tani po ti shkojmë, ti do jesh kundër apo pro? Ku ti keni vajtur? Jo, unë. Jo, më të lutem, Lela. Do jesh kundër apo pro? Unë nuk merrem sot. As kundër as pro. Nuk takoj mua. Ti vetëm më help për të. Jo, nuk e edhe un bëj pyetje edhe për këtë ja paguam. Në ditët e fundit në Shqipëri ka patur disa vizita dhe takime. Të kujt? Ku Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një nga vendet që asiston jo vetëm reformën drejtësi, jo vetëm gjyqësorin, jo vetëm prokurorinë e tjera e tjera, për cilët ju keni hedhur akuza dhe madje edhe është pjesë e protestës bashkë me Partinë e Lirisë, ku Shtetet e Bashkuara duket se e kanë vendosur se kush do të jetë e ardhmja apo drejtimi në këtë shtet. Kështu që mos është kjo proteste juaja, kjo është pyetje për ty. Mos është kjo proteste juaja dhe një formë rebelimi për atë se çfarë kanë vendosur, po më po ka dhe emra konkret. Po po. Ashtu ë? Po. Kush do jetë aman? Na jep tani Lela. Na jep emrat konkret. Mos u bëj kaq fëminor. Ti pas ke lajme politike jo, të Jo, nuk është lajm politik, të janë veprime konkrete. Tani të bëjmë një pyetje ty Anduena, se si gazetare, ish gazetare kronike, shumë e mirë. Jo, ish, është aktualisht. Ose je, nga që tha nuk jam vetëm. Ti tani je politikan. Gazetare kronike që një. Ke parë ti ndonjë nga këta të fortët kapobandët e Shqipërisë të arrestohet se çfarë arrestua Ilir Meta në këto dekadë të fundit? Po them, amerikanët kanë zgjedhur drejtuesin e ri të vendit, ti më thua mua Ilir Meta, për çfarë lidhje ka kjo me tani? Po çfarë lidhje ka kjo tani? Po tani do dish opinionin tim për Meta, tani lej, po tani lëri këto tani. Po seriozisht, se pas kanë. Po ta them ja. Do të thonë amerikanët, amerikanët kanë thënë që nuk ka vend nevojë për zgjedhje. Jo, jo, kanë thënë as pse harrohen, edhe ju vetë pse. Edhe pse ja? Kush? Jo, kush?